mund t'ju them që pas ramjes Adem Jasharit e marrë nga posta prizrenit Polin në telefon dhe Poli ishte shumë I shqetësum edhe më kujtohet për bisedes me Polin kur thot o bëca vla, qka është ka ndodhë atje, qka në ka pritni Nga të kabina telefonike, kështu foli me të vlajnë nduën palpaluca la receptorin dhe unis rrugës për në Kosovë rrugës I cila soli lirinë e Kosovës Dhe një fjallë ja thash pëse prevla la Gjermonin pëse la Gjermonin, mirë e konë të punu në fabrikë Mercedesat të lytë bëks tha, je motër ma të kam motër, se me a thonë dikush që të fjallë shumë thamë kisharë maron ma shtrejnë tha se Kosova asë Gjermonia, asë Kosovë tha shkojmë bomi rëktar tha në për shtetet huja që jenë të pasë s'ka nevoj për neve nuk vina tha me një mund tha popliton që ka nevoj ose të okur I këtil ishte dhe mbeti Palmark Paluca, stuhi e uragan I ushtrisë shërimtare të Kosovës, I lindur dhe I rritur në gjirin familjar të Palucve, të ndjekur, të vrar e të persekutuar, të dënuar e të pushkatuar shumë herë, shpesh herë dhe shumë gjatë, deri në ditën kur u dëgjua pushka e kryekomandantit legendar Adem Jashari në drenicën heroike. E kemi shumë, për fashët zërë. Se nuk e kemi vinë në Serbisë, kur I herë. Njerë mi ka angër dy vladet burgin, vladet marë 10 vjetë, I tretit 3 vjetë. E mërshën fri Pri burgit atë e lishën më kanë apë e sheshën të ura shajtë. E sheshën më krenuj. Kur dëke me kopë e dzeshën. Edhe e shunë për nishë. Pri nishën Beograd. Beograd hë në leshën me po hasë në leshën. Të parë tonë, jenë konë të rritëm jetima. Arracak, unë e t'hi këmë pri për shtetit plisat qytete në ndërrome në Kosovë, jenë vendos këto. Pri vlazni, të babes një të aqalarve, këtë më vëkim për në palucën. Kush këtë? Për në palucë, të shumë si mas historisë t'i gjallë, si mas gojës tina, se nuk mund me vepru për vlimtime dhe tina, se disa arkive nuk dëshmojnë, apo jenë falsifikuar, apo jenë djegura. Ky ishte në kohën e, me të thashë, personin numër 1 I krahinës rrethit trashit tonë. Pal Paluca, I biri I Markut dhe I Rocës, I vllai I tre luftëtarëve të lirisë, është I lindur më 17 shkurt të vitit 1974 në fshatin Miradije Vogël I Shtërpeticë, komuna e Prizrenit. Pali shkollën fillore e mbaroi në Velezh, ndërsa në moshën shumë të re mori rrugën e mërgimit, ku edhe fillon mobilizimin luftarak I shpirtit rinor të tij. Kur lufta filloi në prekaz, me të bim afer ai shtati Gjermanisë, ishim në cep të shqiptar. Unë të bim s'kam qelluar. Pali kishte pas shkuar dhe ishte kondicione kam. Edhe kërë pas thonë, nuk ka nevojt biseda, po me hapë me një detale dhe që në e më bëndetarë për lusë, të kësosë I duhet lafe dhe qaje në për bife, po I duhet, ushtarë. Pri atave, ati preferon fleta vetëm nëmër 1 edhe nëmër 1, s'ka nëmër 2. Pa nëmër 2, nëmër 1 shënë në pali emrin e vetë dhe pali nisët. Dëshmorin Pal Palucaj e kam njohur për herë të parë në Gjermani, Kur beshin përgaditit për luft, unë së bashku me Bejt Recepin, po ashtu dëshmor, njërë ndër aksionistët më të mëdhajt e ushtrisë shërimtare të Kosovës,
jemi nisur për Minhen dhe në Minhen na ka prit një nip I palit, I betes dhe pal palucaj, ku të gjithë së bashku kemi udhëtuar nga Minheni, jemi nisur nga banesa e Fehmit Ladrovcit dhe Ramiz Ladrovcit, kemi udhëtuar për në Shqipëri. Në Shqipëri na kanë vendosur në disa banesa të cilat kanë qenë të dedikuara për ushtarët e OÇK-së. Ato kemi servitur një 10 ditë për afërsisht, do të thot nga 2 herë në ditë kemi bërë servitje dhe palit I ka pëlqyer shumë sepse un kam qenë instruktor I karates dhe jo mohë gjatë, po, edhe ai ishte mohë me boks në Gjermani. Dhe ato me pa thënë se une në Kosovë nuk do të ndalem në qytetin tim, Prizrenin, por do të vi ato ku të shkoni ju të vendosni, në Drenicë. Tashti juve sot ndodheni pikërisht në vendin ku ka qenë vend grumbullimi për luftëtarët e UÇK-së. Ata patën ardhë nga, sidomos nga bota perëndimore, pra nga emigracioni, kanë lënë familjet punën atje dhe duke u karakterizuar nga I shpirti luftrak, nga I shpirti patriotik, që sinqerisht I karakterizon të ata djemë të rinjë, që vinin në emër të çlirimit të Kosovës, u vendosën tamën në këtë vend, ku ndodhemi ne tani këtu. Dhe pas dy jave, do të thotë, jemi organizuar për të nisur për Kosovë. Natyrisht jemi ngarkuar mjaft, se dënim që sa ma shumë armë të shtinim në Kosovë. Dhe natën kur u nisëm, ka ora 2 mes natë, kemi rënë në prit në kufi. Dhe ato është plagos një ushtar I Shqipërisë, I cili na printe, dhe kemi luftuar për afërsisht 4 orë për ta nxjerr nga rrëthimi ushtarin nga Shqipëria. Të plagosur dhe është dashur që të kthehemi prapa sepse armiku na ka diktuar në hyrje. Të nesërmen edhe një grup që tenton të hynte për e hermenieve veç në tjetër pikë kufirit, ku kanë qenë edhe zotëria Shemthaqi, Kadri Veseli, Bislim Zyrapi dhe gjithë oficerët që kanë hynë atë ku. Ka qenë një prej grupe matë pregaditura që kanë arën nga jashtë, rrëz dikun rrëz 60 vetë. Dhe natën e dytë do të thotë kemi hit gjithë së bashku. E di dhe u vërtetu që mas sa ditëve që pali erdhë me 73 shokë nga Gjermania dhe u bashkan gjithë ushtri shtrimtare të Kosovës. I ngarkuar me armatim të rëndë, Palpaluca kishte pushkë automatike, Kalashnikovin kinez të shkurtër, një murtaj dore T-500, karikator e 5 bombadore, ndërsa në shpinë kishte rogzaku në shtarak me mina. Kishte forcë fizike për ta bartur barën e të ndihmonte edhe bejtre gjepit, sot dëshmor I kombit. Dëpërtimi realizohet në për kanalin Cahan, Demjan, Pnishin, Rogov, Celin, Fortes, Sapnik, Pataçan, Nushfal, Drenoc e Malishev. Gjatë qëndrimit në fshatin Drenoc të Zatriqit, Pali takohet me Gjelal Hajden Tonin, Selajdin Mullabazin Micin, e Mensur Zyberen, të gjithë sot dëshmor të kombit, por takohet edhe me luftëtar të tjerë, sepse prej Fortes se Derin e Vasilev lëvizej në përzon të lirë të ushtrisë lindare të Kosovës. Kemi më rrinë në Kosovë në Likos, ma ndej mu me edhe në dëtyrat nga shtabi përgjithshëm, që të shkoj edhe të bej pikat e para, dhe thët në fshatrat Vasilev, Korretic, Poklek, ku s'ka pas ente, dhe thët ushtrit organizuar. Dhe pikrisht me këta ushtarë për herë të parë kemi shku me në forma 7 vetë, po ashtu 2 dëshmurët, Pal Paluci dhe Bejt Regjepi, edhe 4 ushtarë tjerë. Kura njësa dhe ka shku, mu ma ka qusit letër, një letër me qitë fotografi. Edhe më shkuun për mas, rruje për kujtim. Dhe më thonë, si mas palit, edhe në djenja tina, Si ka pas edhin, ata ka ditaj, se ka mu bo kurban për këtë dit. Se tuk se e ka shku ruje për kujtim. Pas 3 mujve e kam kuptu se ka është. Pal Faluca nuk ndahat prej shokve, synon pozicionet e Fehmit Ladrovcit në Drenicën Adem Jasharit, të Ilaz Kodrës e të Abedin Regjës. Nuk unda sepse këtu, në frontet e përbashkëta, Gjeti Ismet Jasharin, I cili kishte ardhur nga Kumanova, Gjeti Mjedin Alion prej Tetove, Indrit Carin prej Kavaje, Gjeti Tahir Sinanin prej Topoje,
gjeti Astrid Sulon prej Berati, e Halit Cokën prej Kuksi, gjeti Arjan Brahimin prej Shkodre. Pal Palusën e këmë njohë qysh fillim në pranverën e vitit 1998, ka qenë një shok shumë i mirë, një bashkëluftëtar me Femilla Drosin, dhe të derin ditën ku ka ra Femilla Drosi, ka qenë njerin nga besniket e Femilla Drosit, dhe Pal Palusa ka morë pjesë gjitha të aksionet e mëshme në atë ku, dhe të sinë aksionet në Bartëmadh, në Vasilev, në Poklek, në Qiqavic, po ku ka lip në atë ku, u që këja me konë, ka qenë edhe Pal Palusa. Pal Palusa në fillimisht hera e parë që e kam taku në shtabin e zonës operative të Drenicës, kam pas edhe shumë raste tjera në bashkëpunim me zonën operative Drenicës, ku ka qenë ai gjithmoni gatshëm në balte të tyrave, në balte misioneve që ju ka dhënë, ka qenë një njeri që me të vërtet çdo punë, çdo detyrë dhe çdo mision që ka kry, mund ta përmend rastin e armatimit, rrugën për Shqipëri, sigurimin e rrugëve, gjonave të ndryshme, mirë po ka qenë edhe një ndërpris të rrugëve që më të vërtet ka qenë një strateg, një djalë që më të vërtet ka lënë mbresa dhe kujtime. Në korrik, më kanë kallzu djelë të livarë i non, më në kallzu më dishka në besë. Ta shë e non, pali e thanë gjohë, vishë më stadin kërkosh. Kërkosh se ka ditë, rëbas grua sunë. Edhe të bëmi gati njësër e shkrujmë me pa pali. Unë se kësha pa palin për 7 vjetë. Të thanë ato fëmija që ishin aty në barë. Pali, pali i tërë nëna, i tërë të motra, pali shumë gëzu, po unë qa shumë që kisha emocione. Jo, që më thonë, që u të të shra, po kisha emocione për ta, për palin kisha frikë. Kur dul pali, e pash palin pak, gati që më qitë me kajtë, pa prap se prap u bona e furt. Kur e pash, pas 7 vjetë më dërkë që isha rritë, kishë ndryshu shumë, se 17 vjetë i ka pas, pali kër ka shku, edhe ullëm në qëtë një udë, në banën pritjet madhe, familja, ati Gjizahirit. Edhe në etëm sa në etëm, jashova dhe i lache, dishka i shkon fëtuf, i shkon paras disa kohë, muje dy, akon i ka pasra granata, palit në shpinë. Granata në shpinë të ra në rëvë, në ato grupe, kanjale që i kanë pasqilë, pali, se më tha, mëse pasra, për pak tha akon të mëra granata, e një spirë kishë pasra në shpinë, në shpatëll të djathë, tha, sëtë sa nuk isha gjallë. Tha shpo, zotin është maj madhë vlau, tha se gjdo së sen më këtukë. Tha po, po, tha, po mas një një ure, pali e filloj me kojtë. Pak si dëllot të tiranë, pësa e s'ka kojtë kalaj. Tha shaki, tha ne kanë vëra komandantin. Kanë e kishtë komandantin? Kanë e kishtë komandantin, tha Femilla Drovcin. Tha sh, o, zotin lash njash vlau, tha sh, ku shi ju tjertë, shala fitën i luftën. Tha i shala, bë mutër, tha, po më mujtë mi bashkë shqiptarët, tha bashkë. Kish me fitu, tha luftën shumë kalaj. Po nuk po muna, bë mutër, ata të mëtajtë të tërën, tha nuk jenë të punu sa duhet. Se nëna për mole, një ato luftu, bëllë sa një të mundë. Me kushtë shumë të rona, po me gjitha ta, tha, kur tha së lërëmi. Bashkë luftare ka pasë edhe bitë të regjepin, shumë jenë kona ta të lidhën në ngështë. Bile aty e taku me dhe neonën e betes, se kishin pasit për i Vasileves, e rarë në bardë vogël, në banën pritje, në thanë për bukë. Neonë në thanë, jo se luft, ki një rëfë gjatë edhe bukë me në këtë neve. Unë e banë asaj zoj shtëpis, thash, në sjellë bukë e krype zemër, se 7 vjetës kam hangër bukë me vlanë në sofer. Pas rënjes heroike të bashkëshortve Ladrovci, Gjevës e Fehmiut, përkatësisht pas e rikëthimit të Gjelalhajdës Tonit e të Selajdin Mullabazit Micit në Reti, Pal Paluca me urdhër të shtabit të përgjithshëm dhe të drejturisë politike të ushtrisë qendrore të Kosovës, transferohet në zonën operative të Pastrikut për ta riorganizuar brigadën 125, e cila do të mbulonte arealen e Prizrenit, do të vendoset në Jeshkov të Vrinit dhe do të vazhdonte amanetin e Remzia Demajt e të Gjevat Berishës, por tash në drejtimin e Tahir Sinanit. E kam njohur në fshatin Drenoc të Zatriqit, këtu në kraun tim të djathtë, a i ka arritur me një grup shokësh
ndoshta me elitën më emblematike që kishte ushtria shërimtare e Kosovës. Ditët kur ka mbri pali e di se ka qëndruar në Shqipëri, ka bërë stërvitje, di se djelmoshët më të guximshëm që atyre ditve mbritën në Drenovc ishin të shoqëruar me te apo u prindte ai. Më sa më kujtohej, e nuk më merr mendje se më dështon kujtesa në krye të grupit ishte Ajvaz Berisha, profesor Ajvazi i tashëm, komandant Tigri i dikurshëm, pastaj Martin Quni, Gzim Hamza piktori, Sadik Kalitjaha, ata pastaj vinin grupe, sepse pashtrikun duhet të kenë thyer të gjithë së bashku në dy prita, kurse në Drenoc kanë arritur në dy grupe. Palpalucën për herë të parë e kam takuar dhe e kam njohur në Shqipëri, kur unë përgaditesha një ditë për para se me kalu kufirin për mes pashtrikut Shqipëri Kosovë. Kufirin shqiptar. Kur ishte ajo? Ishte mesi i tetorit të 98-s. Pali nuk ishte hera e parë që kishte ardhë për mes kufirit për të marrë armë. Më thonë, ishte, si më kujtohet, ishte hera tret apo më tepër. Dhe kemi bujt një natë, në krum, bashkë. Bile, ai, dhe më thonë, kemi pas shtretet ushtaraka, unë kam rralë nalta i kara poshtë, edhe kemi biseduar shumë. Tha, pas e mashtin, tha, unë kam marrë dhe marrë një snajper. Kam qenë disa herë, tha, s'kam arrit, edhe shpresoj se do të ma japin, e kishin premtua. Mirë po fati deshti, përsëri nuk gjeti, se nuk pat. Ishte një grup i madhë, ushtarësh, më thonë me gjithë ata që nisëm të nesërmen, kanë qenë dikun rrëth 100 njerës, kanë qenë dikun rrëth 20 ose, sakë nuk mund të them, 20 kuaj me armatim që kemi bartë. Dhe ju prish qefi shumë. Gjatë rrugës më evokoj shumë kujtime, gjatë që kishte përjetuaj, si kishte pas takimet me jasharajt në Bajern, dhe si u kishte dhënë besën që do të fije dhe kishte mbajt premtimin dhe kishte shku. Erdhe, më thonë, kishte ardhë në Kosovë, para me. Të në këm post, ndoshta fatin, që të atakoj Tal Palucën me Gjermani, po dhe shumë dëshmur të kumbit të tjerë, po me Polin është të vërtet që jam njoftë në Gjermani. Aktivitetet asë njëherë nuk kam pushu edhe pse ishëm në Gjermani, njën e pëtyjnë ka qenë edhe Palpalucaj, i cili me aktivitetin e tina komtar, është dëshmu që ka qenë një veprimtar i mirë i qeshtjes komtare. E kina dhe momente pas ofanzives ku rikit, në altën tjetës, ku shkojnë atëre u që kërë patë pësu një grësht fort për jamikut, edhe tash morin kamp, pali me shëqnin e vetë, dhe bashkëtetarët shkojnë për Shqipëri për furnizim. Edhe në lajmërojnë neve për mi suguru rrugën, edhe ku ka të kthejnë për Shqipërije, na shkojnë me bashkë me vlavën nuën edhe me në Gipin, një ish pjestari u që kësë i Landovicës, në hoqë të vogël, dhe i presim ata vinë. Gjatë gjithë rrugës kështë ra shi, shi i madhë, ishin lodhë, kishin bajt peshë tranë me veti, gjithë rrugën kam, se në atë kohës kanë mujtë mu qarkullum kamionët, se i furnizeshin për i hasit e në këtë tonë, mi transportu për Drenicë, po ketë kam, dhe ishin ullë me një dhomë, ta së kujtuat e më një t'i frenarit, edhe jam rrenëm ata ishin të pushu, ishin në rrugë do tjesha civile se ishin lagë rrugës, edhe nesëm e të ishin bashkëtëtar, bejtër e gjepi, shumë tjerë. Edhe që të të bërë do shaka, na, edhe për thamë, në ma që shra që armatimi në këni sjellë për i Shqipërije. Edhe për thamë, Polit, cili është qanta jote, si, ati tha që është të dira, edhe në përbaj një shaka, thash, a për që, vëdhëm për që tanë qantë kishku në Shqipëri i kjardhë. Tha ajtë shko përvuatin edhe ajo qanta i shkon ketë me municion. E mush me më përshkojmë si thjesht pja gjithë pa ashtërmu trupin, ku e marrë me quatin, ajo i kishë pasë përmi 50 kg, bëton municion. Edhe hop,
qënta së polivrit venit, adin. Atër mas të nejpë tham, pa, gjithë këta e pas këtë prun, atër fillu ma ta me qesh. Aktivitetin luftarak, Pali e vazhdon me aksionet guerile, bri aksit rrugor Prizren Gjakov, te Udha e Hatmagjës, te Motel Vlaznimi te Ura Landovicës, te Shara Korabi, te Proni i Keq, te Vorët e Piranës, te Kryqi i Zojzit, por edhe te Kroni i Mbretit në Fush Kosove në Prishtinë. Prandaj, aksionet, luftimet dhe betejat e Palpalucës kanë zënë vendin meritor në faqet e epopesë lavdishme të luftës së ushtrisë qendrore të Kosovës. Për mua ishte një privilegj që e pata Palin afër vete, sepse kishte shumë përvojë. Në atë kohë në zonën operative të Dranicës u zhvilloshin operacionet shumëta që kishin e suksese. Një prej tyre ishte mbas strafimit të Palit, ishte edhe operacioni bardhët e madhë, ishte bashkëluftetari Femi Ladrovsit, dhe kështu unë në atë kohë kisha nevoj para si ushtar trima, ushtar të përvojës, sepse, si që thashtë edhe me parë, Brigada 125 ishte në fazën e riorganizimit të dytë në këtë rajon. Prandaj, Pali me ishte një krah, një mbështetje e madhe për mua, sepse vetë struktura organike e pjestarve të Brigadës 125 ishte e re dhe e pa përvoj. Prandaj, Pali ishte i mirësardhëm për mua. Për ta vërtetuar atë se vërtet ishte Pali ashtu, unë angazhova Palin me njësit, në njësin speciale. Vlente për njërin prej ushtarve ma emblematik të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ishte instruktor i mirë për sulmet guerrile, për aksionet dëmto të rhiqu, edhe nëse nuk e arritur të dëmtosh, ban zhurm, prodho zhurm, ishte mjeshtër multipolivalent në përdorimin e çdo lloj arme, ashtu si ortaku i tij Gjelalajt e Toni, Bekim Berisha Abeja. Snajpera ka qenë një ndër armë më të preferuara të Polit, sepse armiku në rrethona të ndryshme i ka provoku, duke e ditë që ushtria çlirimtare nuk posedon me snajperat mjaftueshme. Dhe Poli ka qenë shumë i rronën para snajperkës, si pas shohë dhe dëshmitare e di që ma në fund o pa is me një snajperkë. Një ndërshqytarë, goti matë mjetë të ushtri shqimtare, Kosovës, snajperkën, bilim me qatë snajperkën, unë e pata bo shako, adin, thash, kjo e kosi sa bulletinit, adin, se është tipi i vjetërës, po ato snajperkën janë shumë efikase, shumë precize, kanë optikën e fort. E mas një kohë, se shkuna ta për drenicë, edhe u takun pagarush. Edhe ku u takun pagarush, pe pës polit që është funksionojit snajperka, pa gjërën dash me dit, pa sham thaj, me ke snajperk thaj i kam vrat tet ushtarë cent, tet armiq. Ati e thash e pas ka pagu vetën snajperka munin. Që ka bartë për e? Po, që ka bartë për i Shqipërije. Pali ishte vërtet i pregaditën fizikisht, kishte psikomotoriken e zhvilluar dhe atë e dërgoja ku ishte mëse vështiri, mëse rrezikshmi, sepse i besoja Palit shumë. Pali ka marrë pjesë në operacionet e shumëta si në hastë Prizrenit, në nxjerrjen e kolonave të asaj kohe që binin në për pashtrik dhe Pali ishte ai pari që i komandonte njësisë skuadrës së tij. Njerit edhe në janar të vitit 1999 dërgova Palin me 24 ushtarë të brigadës sime në drejtim të zonës operative Dugagjinit, ku në atë kohë komandanti Ramush Radine zhvillon të betejat në afër Glogjanit. Në dy javë qëndroj Pali dhe se informacionën nga tereni që merdhen nga zonë operative dhe drenicës e Dugagjinit me dëshmuan se Pali vërtet kishte cilësi dhe kualitet të lartë ushtarak dhe nuk isha gabuar pse atë e kisha angazhuar në këso operacionës dhe pse e kisha dhoni detyrë aq të lartë. Palpaluca ka qenë një luftëtor i vendosur për me luftuar në çdo vend, në çdo cep të Kosovës. Por mbi të gjitha e dëshira për me ngrit një celul, një pik në vendinjën e tina. Dhe kështu që një ditë e murë një vendim të premë për me shku në pashtrik. Andaj 2-3 herë kemë komuniku me ta dhe imë digju, dhe sërë i këmë bisedu me ta, më ka thonë se punë për shkojnë fort mirë.
Motra Gjyll rrëfen se si fal fatit dhe vëzhguesve të OSBE-s me 2 janar 1999 kishte arritur bashkë me dy vëllezrit Nduën dhe Kastriotin të shpëtojnë një postbloku të policisë sërbe dhe të hyjnë në zonën e lirë të kontroluar nga pali me shok dhe ky ishte takimi i dytë me palin gjatë luftës. Kur shkum me një fshat larg shtabit i shkon ruja parë e UÇK-s për besë me të thonë drejten, aqë sa dhembja qash krenarë u bansha, që kina ushtrinë tunë, që përthonë për në nërinë policia tunë, për në lipin letën njëftimat, dhe që shmerë dhe të shka krenari e madhe, që njim vetën që pasat rujet shqiptare të Kosovës të lira, se në ratare lalasë ishmi të lirë, në dhe lipin letën njëftimet, jo dhamë, në i nalën letrat këtë këfajmi, kur shkum një kilometër më larg apet kontrolla tjetër, na pyetën ku të shku me pa vllahun, çështë që çështë me emën, Polin. Kur zbetëm poshtë, i shkon një far brek ram të poshtë, një të poshtë dhe e madhe, ku ram aty shtab i shkon. Këtë shtëpia 300 shtëpi tha Poli janë kanë çit fshat, këtë ishin kontra nume. Krejt djegta. Këtë për jashtë një shki kish e sërve vogël shumë, i shkon që përën parë rënume. Edhe Pali ishko në ditin katë, dhe kishin pas nërë, ishë një shpi, kishin pas nërë një kolëm pësa për ambulantë me mërë me tu, tha, për ban një fashuk i vetë me meti, o Pali pa jesë të ka njërë vlaznija. Tha, sot të mërë i kam po? Sot të i kam po, tha, jo, tha, ka orë dhe dikush tjetër. Tha, kush mërë, tha, ka orë më të rajot e gjyla. Kur ka ra shkallëve të pusht, ka tri shkallë i ka kapërcyl. E më përqafoj shumë, ta ti e për luft, ta shë ju vlasë e më një kam fëmin, ta shë së një lanë. Edhe sa nejtë aty e kish pushkën të lozin automatin dur, një mojta pushkën në krah, ta shë se i lëdhë dhe mojtë pushkën, ama ta mojtë onë. Bëse do një orë, ma shumë s'kena nejtë, edhe thamë na pushkojmë se ta shë ju bon, ishte ma vunë se që kjo kusë nësët, se do të më këthy. Edhe po përshëndetëm me Polin, dërsa mjadon dhe pare, tha, ju motër tha se në vynë të pare të kërgjase në malë, tha asë kem shqitore, asë kem shkablejmë, dohonin e kam lonë, rahat ta jem qëtash. Thash, mi një pra të rëj fatë, zoti rujtë, zoti ju një moftë, thash, e shalla sa ma shpet e shojmë Kosovën e lirë, edhe më tha, motër tha, loj durët, tha se e ki prek armën, me të nëllë policia sërbisë, dorin tha gishtat që ki prek armën. Thash, pak ka bura, ish burë, thash e loj të durët, në no, gjithë masaj përpjetë dhe Poli me të pusht. Qaj kujtim ma i mirë që më thonë që më kam mitë Poli në një formë zezi shkonë se akonë një sinë speciale edhe e pash Poli në që pak shumë u piklu letët që të i rëdhen. Ose dhe sa hupi Poli në të këthy krytë për masë të këshyrë të jabon me dyrë, jabon me dyrë. Më 5 maj të vitit 1999, duke zhvilluar aktivitetet luftarake, madje ofensive, për avancim në drejtim të aksit rrugor Prizren Gjakov, bjen herokisht në breg të lumit të Pluh, jo larg urës së Piranës. Ku pri zonës e Hasit, kemi humë kontaktin me kolegë bashkëluftetarë të tanë, kemi depërtu në këtë rajon. Pri zonës e Hasit, në për këto ara për me depërtu, për në fshatin fshatin rriti, ku kanë qenë bashkëluftarë tanë, ku kemi arë në fshatin Piranë, në këtë rajon këtu duke dëpërtuar për një rrugë, është një urë e shinave që dëpërton bi fshat Piranë, drejtim të fshatit e Kulubare. Këtu kemi hasë në forcat sërbe ku ishën kanë stacionu në këto lokacione, dhe në këto shpia, dhe më të tje dhe në tonë anena. Po danet këtu është plagos një bashkëluftarë tonë, Hysni Jaha, sa më duket bjamni, që jam i sakt, kemi qenë une, Dërguti, Jeta, Hysnia dhe Pali. Po si kemi hasë në prit, dhe të sërbë kanë hapë zjarë, dhe një ashtu imi përgjish me zjarë, ku dyshohë që ka pasë dëvranë sërbë gjatë luftës, forcët sërbë. Dhe të në atë moment, ku është plagosë Hysnia, Pali ka qenë në atë krajnë anena dhe ka bërtit tërhiqni. Në atë moment na kemi fillu me tërhiqni këtë tonë, kurse Pali na ka mbëllu me zjarë. Si ka mujtë
çifti palit me ran prit dhe me psu ashtu qysh ka psu? Po, qëre, me këqyr historikin e ushtri shlimtare Kosovës, del se shumica e pjestarve të ushtri shlimtare të Kosovës janë vronë posin, prita. Si në kufi, si gjatë divizje, rëziki e konë maj madhi i ushtri shlimtare pritat, se bashkëpunëtorët e ish regjimit serbë kanë punu me të madhe. Zdo divizje të ushtri shlimtare të Kosovës e kanë raportu forca varmiku, atëre kanë dollë shumë shpesh. Posujat, poli thëj ka vëtëm plumi i parë, mësë më kapë. Se ata i pari më në kapë, i dyti është probleme më kapë. Po, për fatë, keqë mas një luftimit gatë, se ati në pritë ku ka ra poli, nuk e ka kapë plumi i parë. Se poli a kanë të pri, si pas shoku ti, sa i plagosin, e ka kapë ata për mas e poli janë gjujtë në atë moment, e ka tërhek shoku në vetë, plagosin, dhe nga më brapas disa shpijav që shkaldzën aj, sa ka pas vedije. E ka të tërhekë dhe i ka thonë aty në vëshokve, merë një lidhë një plagët, se unë për i dalë serve për prapa, dhe do t'i selmoj për prapa vije, dhe aty janë zhvillu një luftimi malë. Shokët e kanë marë, atë shokën e vetë e kanë tërhekë, ka poli, dikun si pas dëshmitarëve, se janë konë lokalë aty, ka pas luftime dikun tekturët diçka, na përmendjes poli janë plagos në kam, edhe si pas dëshmitarëve thunë edhe ka këcyjnë lumin të plu për mësme kap gjallë serbet, edhe ku bashkuen lumi të plu me lumin e dri, ati ka rrit me dollë për lumit edhe në bëth një shenës ka dhanë shpyrt për i gjakderdis. Ka thonë edhe nëndzat edhe mu babrët, mu më mra shkitja, se ku ta shra se dhe më mra shkitu në vrajt vetën. Shkit më mra jo, prita ka më mra. Prita. Dhe sot, buzaksit rrugor Gjakov Prizren, gjendet një qytet i dëshmorve, një kopsht me lule të kërthnesta në kodrën e Landovicës, ashtu si që porositi palpaluca motrave. Aty pushojnë ata që deshtën lirinë e Kosovës më shumë se rinin, më shumë se familjen e më shumë se vetveten. Po, me siguri është pritë se familje ka qenë një familje me traditë, familje të pëmënojë që e kanë njoftë gjithë shqiptarët, për marë parasysh, edhe ka qenë familje që familje e njoftun, familje me tradit, familje që edhe një dhe dymi me apadhanë Kosovës nuk është gjo e qëditshme. Një respekt të veçant, trimit nga Kosova i bëri skulptori nga Durrës Ibrahim Reçi, i cili me përkushtim të madhë punoj shtatorën e palit. Unë kisha informacion nga shokën të merdhen, që kam qenë dhe vetë, që pali ka luftu burërisht i vetëm me disa autoblinda të ushtrisë serbe me një sniper në dorë dhe disa fishek, deri në fishekun e funit, deri sa forcat serbe e azjesun. Kjo në për mua është një guxim jashtëzakonshëm që një njeri vetëm luftoi midis shumë forcave dhe blindave të armikut, deri sa t'japë dhe jetën, kjo është një guxim i jashtëzakonshëm. Kjo më frymëzoi shumë që unë arrita jo me nxjerr palin si figurë e kompozuar, po si figurë që pali të jetë gjithmonë në ecje. Dhe deri sa kryeqendra e Kosovës, Prishtina, nderoi dëshmorin me kombit duke pagzuar njërën prej rrugëve kryesore të saj me emrin e Palpaluca, shtatorja e bërë nga artisti Durrësak tash e 3 vjet rrin në nënstrehen e shtëpisë së Palucëve. Zyrtarët e Prizrenit ende zgjetën vend për ta spostuar dhe vendosur atë në shadërvanin për të cilin dhe më të shtrenjtën jetën.
na përbreset jugët, ishim metët. Po, vishë shumë gratë tashtë.